Erdi ora të bëjmë gati dhe të shkojmë të marim motrën nga aeroporti, erdi nga Italia. Ora është 10 e natës, isha gati të fle, por pastaj thash, jo, nuk do fle, do të shkoj ta marr motrën me babin nga aeroporti, edhe pastaj motra nuk do vi me mua në shtëpi, do shkoj me shoqet e vet, sepse ka një bachelor. Por unë që jam motër e mirë, do shkoj ta marr edhe do kthehem në shtëpi vet. Bëj shaka. Edhe unë do të bëjmë pak e bukur tani, sepse jam shumë e shpifur, tepër e shpifur. Gati, ka vajtur ora 10 e gjys. Motra në orën 11 arin. Më tha motra ti qoj edhe një çantë zez, sepse dhe shkoj direkt në bachelor motra. Po marrë edhe unë timen beige polen. Kjo më pëlqen mua. Edhe du t'i ikim, ku është babi? Ma, që po vi unë ma kjenë do rjecë kjalli. A, du vish? Du vish, se pasaj do t'a shonë më njës. Në bita shkojnë që të në qukë. Më pus më da, mërë kja mojtë. Sepse pasaj nuk do marrë unë dashëri, do marrë motra. Ti les pe më pus mua pak tani. Agapi mu, që nozja e nënës ti që pesh gjeloze. Të duja me një lajtë. Babi, pa e ti ora 10 e gjysë. Do na pres motra në aeroport. Ikim. Të qejtë më në fund. Agapi. Si ndihesh motra? Po, do hapja kamerën time që ta them. Ej, që do në thrasin komshinde. Ke dëgjuar që kemi probleme me komshinde? Po mirë, tani erdha una, do t'i çmendëm. Jo, jo, tani që erdha una, për ti kun të thojnë, e po jo, ne që kemi mirë. Shukyri pa ju e çmendëm, as kemi probleme, as do ju ankojme. Unë duha t'i them tani që veç unë shkoj me kam në këtë shpi, të gjithë marim ashensorin. Ashensorin. Edhe mua... Muj, i kemi një loj këto, neve. Jo, këto janë tëndet. A, po? Edhe unë përka që bëra gati. Mos me ndonit ju e që do bej undi qka. Jo, motra tani do ik, unë do shlujem do fle, do të prej sa natën, kur të vi. Shprese mos më zjoj, motra mos më zjoj, do të vras. Mirë më gjes, e zjova motrën, e më pres të qaj, që të pëjmë kafe, që mama e babi më thënë, nuk mund të porositim një kafe, a vetëm një, qoj e motrën të porositim të. Kështë që pa e qaj, për kafe. Pse mami me babi nuk do pe? Kam porositur mami me babin, qaj e halin të atyrë dhe. Nama, edhe një tje. Po ti, opa laqe. Ti dje, u këtheve në orën 3 gjes e natës. Si ka mundësi të zjojt, Robi? Leqaria, motra. Në orën 9 të gjes, e le unë të flekë mama. Leqaria. Në thoshin e me prindri të në venin, arin moshe e të del vetë gjumi. Thoshon, të vetë gjojë, pli aty si dhe. Që atë del gjumë, të del ka vetë gjumë. Po pësi nuk më del? Jam 20 vjeqën. Eee, po zjen gjaku të keqen motra të. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy. Mirë me njës. Kush do të marrë kafe, motra? Motra. Nga Mikeli. Nga Mikelka. Yes, as. Një Alfredo cappuccino me etrio, një Alfredo espresso me etrio. O dhe kosh më në Alfredo espresso. Frendo cappuccino të mesme. Unë Fredos espressios të mesme. Të si plakaruqet. Bani subscribe, dërgoj një video në të gjithve që të bëjmë home tour. Le të shkojmë të pak të në 35. 3 vjetre. Eliana, objektivet e tua janë motra? 35, po. Are, si të do një juve? Si të do, mos bëjnë janë subscribe fare, home tour i do dalë bara partë. Okej, por vini dore në zemër. E, shikoni që do thot zemra. Po tha zemra, subscribe. Sigurisht jo. Hit that subscribe button. Button. Ate. A, unë tani mësova nga motra që Luizi fitovi Big Brotherin. Ashtë pak hithet. Që është? Pak hithet. Një aprovoj e timen? Jo, që ka i qumësht. E, që do... Do i kënë bajnë direkt me vrapë keqen motra. Do dhëtë kishimi i bajnë këtu. Që të pi unë ate. Jo, të aprovoj. Edhe unë deshët të temë. Po ishi duke ngrani u bëfë njërë. Që, motra, kërë bërë e ka që eksperte dhe po shikone dhe Big Brother ti tani? Se unë nuk kam ide fare që bëhet në atë loj. Ti gjotë keqen gjaci, ti gjotë gjaci. Mu e beti dhe ti jetë serios. Po nuk të dalën videot në TikTok, do me thënë që ke content të lodhur. Shu që, ti lo bëj level up kualitetin e TikTok-u tëndë. Edhe erdhëm në dhomë, do bëjmë i gati, motra ka filluar, unë jam akoma më kështu. Ti që, jeda jo që vonohesh? Kur vonohem, more? Asë njerë me të.
Edhe do shkojmë në Leroy Merlin, do marrim gjëra për shtëpin. Mezi po e prisja motrën të shkojmë të gjithë bashkë, sepse kur jam veç unë, edhe i them mamit hajtë të marrim këta, ta hedhim atë tjetërën që kemë në shtëpi që është e vjetër, nuk më digjon. Po ka të dyja që i themi, a me ma i dhe që është e vjetër, më digjon. Kam mbështetës. Shifej si u bërët që po më hikë petla tani. Motra më soli, TDI, që janë lente për sytë, edhe të ndërë tani me të blu, jashtë, edhe të them jo, këto janë naturale, kështë më lindi mamin mua. E, duat të të shokë, duat të përvoshë. Po nuk kemi lëngë. Nuk kemi lëngë. Kur të marrë lëngë, dhe ju të regoj edhe juve. Not sponsored. Not sponsored. Sponsored dhe ka motra. Po mbaron juna, e pas taj bej qërë të duash. Po unë bonohem. A fillon në krembë ti? Motra, si fjetë në atër? Keq. E di pse, shifë tani qa... Si një kalamani keq, prendaj. Jo, jo, shifë qa ka ndodhë. Mami, ka vën nga posht i postroma, si qëllet. Një gjaj që mbron në të shek. Ka vën atë posht krevatit, edhe ka vën në mes. Edhe tani ka në mes është normal krevatit dhe nga anët, shkon kështu. Kisha rën nga krevatit. Mërtet. Po, natën e parë që kisha fjetur, isha në mes, e pas taj më ndruan, edhe rosh posht. Si gotë se vogël. Gjithë një kur je vogël do të rritesh shpejt. Edhe kërkon të beshë, zhjera e të beshëm dhe. Kur rritesh, të lapo, po s'kam për t'i beshur me këta roba. Ti besh këta. Për mami, këto i ka... Që në kohën e baba qemës. Pa të lindur. Pa më lindur mua. Kur kurona. U shkërce nga plonjë. Nusë me që dhëndrë. Jemi gati, vura dhe gjaketa nga lartë që nuk është shumë e trash, sepse banë shumë vap jashtë. Edhe jemi gati të ikim. Jeni gati, goca? Po, këtë gjaketa ndo ma japësh motra. Jo, ba, je gati. Gati. Babi është portofoli babi këmë e ti bashkë. Ti do edhe gjaketa në time, ke njëmi gjaketa të zeza. Nuk e kam këta material. Hajde motra, hajde motra. Jo, jo, aty. Sa skenat bugura bëna motra. Si pa mëndje bëj. Ne të dyja që isë më mbrapa, mami. Kur jam veç unë, të lem të mbrapa. Tani që është motra, jemi të dyja. Stari shpis këtu, a? A, a e. Dhe këtu të drit. Tre, në balkon nuk dojnë, rëme trija jo. E një tre nuk ka. Nuk ka nga dy koka. Nuk ka nga dy koka. Pom tur is coming. Is coming sepse po jam bushu mendin mamit. Ata dhe marit të tipa. Po vjen motra me karotës të malë sepse nuk në zenin në gjërat që morëm. Tani po! Jemi të një dyqan që duke se po vdesim për gjërat që ka. Themi që do t'i marëm të gjitha në IKEA prap këtu. Motra, sa bëni? E kuptoj mamin e babin që kur bleva shpia dhe duhet paguaj unë gjërat e mija i kuptoj. Po njerë bajt shpia. Po ti kuptoj një, na i linja to që kemi se shumë mirë janë. Kuptoj, po shpia bajt njerë. Në duhet t'i them që e bani në 312. Babka, si ndiesh? Unë paguash 300 euro ndiesh, mirë situat. Unë për vete nuk ndiesh mirë. Një avkun, një avkun. Ti që i ban të prishën legs, ti e ke fajnë. Dyri që parë për mësosh e shikë. Mirë bërë, por mos më digjojnë mua se nuk dhe të hajt drue dhe mua. Se unë një javë jam, pas taj ti një liqë. Unë dhe të hajt pas taj. Se ka haure e qko për të dyja të vetën. Njerës me këtë që i shko njerë të vetën. Cila ka të vetën. E mirë! Qa more? Edhe unë me motrën morëm qofte. Edhe kanë qarë, është shumë e mirë. Ta dini. E motra? Është shumë e mirë. Ta u këthem në shpi njerës. Edhe erdi ura të bëjmë holin. Ti dragoj edhe juve qa blevëm. Filojmë me drita. Morëm këto dritat që janë për jashtë. Morëm tre nga këto, tre të njëjtat. Edhe do t'i vëmë të gjitha jashtë në balkon. Që nuk kemi drita. Një sekund t'i hapë t'i dragoj. Edhe janë disi kështu. Të thjeshta, të bardha, shumë të bugura, shumë nice. Kash. Në që të vazhdoj tani? Morëm këtë vazo për një lule që ka mami në guzhin e ka keq fare. Një orhidea. Të vëm këtu brëndë që është të bardhe thjeshte dhe do duket bukur të pakten. Ja, të shikoj për këtë? Nuk është keq fare edhe kuqa shumë e bukur është. Nuk është e bukur e kuqa, po ok. Se ne keni bërë të gjitha bardhe zi. Unë i dua kuqe zi se jam shqiptare.
Shumë e bukur, tani po. Ata më thjeshtat janë më të bukurat, mami. Pa. Vazhdoj me, ç'është kjo? Ah, është që ta vesh në balkon edhe të varësh markuçin. Plastikun e ujit. Angela after food. Edhe nuk hëngrem edhe shumë, morëm një pjatë të hajmë të dyja neve. Nuk ke nevojë të hash shumë, mjafton që merr frym you little girl. Ta dini, po ja le holin, sepse jam motore mirë. Që të ketë content. Kështu që po s'kam un content, e kam sakrifikuar për këtë. Ta dini. Sa motor dhe mirë kam për Zotin. Vazhdojmë me këtë, që kjo nuk më pëlqen mua shumë. Por e mori mami, sepse duheshe një, ta varë në banjë, nuk është me vrima, nuk do hapim vrima në derën e banjës. Thjesht varet kështu nga lart, edhe ishte mami, sepse vjen babi nga puna, edhe ka rrobat e punës, edhe nuk ka kuti vetë. Edhe i varë këtu, mbrapa derës e banjës. Nuk është shumë e bukur, po okay, punën e bën. Vazhdojmë, kemi këtë korridorin këtu që e shikoni. Edhe nuk kemi dritë në korridor, kështu që morëm të dyja dritat. Bëjmë një unboxing. Pin e kemi zgjedhur ta bëjmë të bardhë edhe ngjyra druri, beige, kafe, ato ngjyrat. Prandaj edhe këto drita fotistika si quhen? Drita me motra drita, drita e motra si na na e bukur e motra e mira. E motrës, Eliana, ke 100 euro të më japësh borxh? 100 euro? 200, 3. Kam 1000 tani, nuk mundem t'i thuaj. Pa për këtu e duam, atë. Po, është për në mur, nuk është për lart në tavan. Këto lëvizën, po. Ti ve për poshtë, për kështu, për andi, kur të duash ti. Shumë të bukura, kam këtë të drurit si u thash. Edhe janë të bardha, thjeshta. Morëm këto dy shkopa tani, që na tha mami që do na ra me këto, mua me motrën. Por këto shkopa tani, morëm ne për thirrje. Ti vem lart kështu, ke bardhash për domën time. Janë të dyja nga bambu. Shumë të lezetshme ishin. Dhe tham, le ti marrim këto. Edhe për këtu për sallonin që kemi pak me ngjyra kafe, me ngjyra druri. Tham të marrim këtë. Vazhdojmë me këtë që e mora una. Cherry sweet vanilla. Shumë e bukur, është e thjesht, është katrore, edhe dua për decoration, edhe mban shumë mirë të mirë. Vazhdoj me këto të treja që janë top për dyert, që mos përplasen në mur. Ngjiten këto poshtë në cemento dhe nuk përplasen dera nga mbrapa nga muri. Ah, morëm këtë për banjen, sepse kemi xham në banjë, edhe kur bëjmë dush, mbushet me ujë, kështu që morëm këtë të pastrojmë. Vazhdoj me këtë. Shumë cute është kjo. Te mori mami, ja morë mamit, sepse po të ishte për mamin do t'i vinte në një qese. Që t'i ve kremrat e veta këtu branda, t'i ketë për ditë, sepse nuk deshte diçka që t'i ishte branda në sirtar ose t'i ketë kapat. T'i deshte kështu të hapura, e buliste kjo, e morë. Vazhdoj me këtë, këtë e zjodhi motra i me vajti e gjeti, edhe hapet, ven gjera që atë duash branda, edhe morëm më shumë për dekor, që t'a zbukurojmë edhe pak banjo, tani. Morëm këtë, që është që të vesh sapun branda për duart, edhe të kesh në banjo. Ti lash, edhe është ngjyra tip cimento, tip sigri beige, nuk e di fix si t'ja u shpjegoj. Edhe morëm edhe këtë. Kjo është për sapun krem, edhe kjo është për sapunin tjetër që është e fortë, domethënë. If you know, you know. If you don't, you don't. Yeah, that's how it is. Banja e mamit, me sa shikoni me këto ngjyrat, bëhet si banja ime. Morëm edhe këtë. Është një kuti. Edhe këtu lart ka edhe vend të vesh edhe këtu ndonjë gjë. Hapet ka vend që të vesh çfarë të duash. Edhe këtë e morëm më shumë për zbukurim, sepse duhet ta zbukurojmë edhe këtë banjën, të duhet bukur. Ty ish brenda edhe thosh, "Kjo është banja, do të dal." Po, banjë. Po, bla. Banjë. Po, normale. Dikur ne te fshati jon, ka shtitë kishim banjën në shtëpi. Edhe ishte turkja ajo që kishim. Po, e mbajmë. Po, që kujtova tani Madonna. Bukurem banjën tani, ku kemi arritur. O, mendër njëriut, evolution. Hajde, hajde. Vive plakën, o, fmi, kalamani keq. Hajde. Mos i thuj se... Do në thuj në kokën mami me babi. Që i pagone dhe... Tu... Prita, një të vazhdoj unë, hajtë. Po mrele, i të regove të gjithë. Ta, nuk i ka në tregove. Edhe kjo është me e bukura që mbush mamit vetë me endja të marë, kure pa tha do e marë, që të ve patate. Mi gjeku petla ma, kure pa. Mami të argjoj lek që të ver patate. Mami patate t'i vinte në kuti pucës. Që t'i kisha afer una në të përdorëra, t'i kemi portat që ka marrë edhe una me 2-3 euro. Doja mbushja shpinë. Kam këtë. Ta, nuk e ke treguar vazo. Jo. Morëm këtë vazo.
Kjo është më e bukur. Kjo është më e bukur. Kjo nuk e priti asnjëra nga ne që do i mirëtem. E kemi thënë këtë në të gjithë video. Ne vërtet. E dëgjoni. Thënë që ne nga Korça jemi Kërnacka ma. Po. Mami është. Unë Eliana jo, po mami në përgjithësi nuk e jep lekun. Po tani ne bëjmë shaka, po nuk e jep lekun se shkreta ka vojtur gjithë jetën e ka ngelur ajo trauma i verit. Çdo kemi të hajmë? Është normale sepse kur punon që ditën për 50 euro të vjen gjyna. Normale. Tani mami ka punuar një ditë që të blerë këtë. Kështu që po morëm me këtë vazon. Që të vëmë një lule shumë të bukur që ka mami jashtë, pashë shumë e bukur ajo që thot mami, po. Edhe do i mbajmë këtu te salloni për. Nuk janë traume ato që thoni juve. Traume. Janë, ne themi, shtrikem sa ke organe. E përdorëm. Ata janë këto që kemi juve. Ato timet janë aqë kemi. O shkojmë psikologri mami, pra ta po shkoj. Ne të kishim shumë të epër, do t'i mirim shtrejnë. Ciao user, sono io, mi hai scoperto. Kush është në Itali e kupton çfarë po them, kush nuk ka shtlerë. Morëm këtë gjën e madhe këtu që të vëmë rrobat e palara këtu brenda. Është kjo. E hapet dhe këtu i ndan rrobat e bardha me rrobat e zeza. Ato të ngjyrosurat i hidhni në tokë. Call it's done. Ej, sa e lumtur je. 300 euro apo ja vlen? Ja vlen. Jo, po ja vlen, ja vlen. Jan të bukura. Ja vlen, si ja vlen, e bërëm. Kështu që ja vlen. Barovi. E motra ka vajtur po flequm. Mami tani këtu po bën punë, po mbledh shtëpinë, e shkreta. Babi po flequm, edhe unë do të bëj një banjë tani. Çe thoni, unë tani do të bëj një banjë sepse jam e gjitha me djersa, edhe e për dhe një orë, dhe një dy orë, nuk e disa dhe shkojmë për kafe me gocat, me Marinën, me Nadjen, me kushurirat që të shikojnë edhe Angelën edhe pastaj pas kafes kam prononduar të shkojmë në një escape room e prononduva të një që erdi motra sepse radhën tjetër që kishte erdhur kishim vajtur prap dhe i kishë pëlqyer në si po pres o zombi Edhe motra u zua, po flet me burin e vet. Ja tregon burit super dekorin që ka bërë motrat e shtëpia, efektin e Angelës AK. Do ulem këtu edhe do luajm përsëri sepse çfarë bëra banjë, hoqet gjitha tani duhet t'i vij prap. Ora ka vajtur 7 e ca edhe ne në orën 8 duhet t'i ikim. Bur. Is it camera? Shefe. Zuar, zuar peroni men. Me që më çon motra ti gjej rroba, u vesh edhe un shpejt e shpejt veshë një bluzë bardhë një pantalon të jem rehat, sepse në escape room nuk i diet në jet. I kemi lënë tani të gjitha këtu rrumuj. Motra ka vajtur lart në tarac, po bën content, sepse mami dhe babi po lajnë tapetet. Por i këtu edhe po mble dhomën. Erdi Nadia me Janin dje, Jani erdi për erë të parte shpjere. Edhe në solën disa mbëlsira edhe shifni tani. Shifni këtë bukurin. Si mundem mund tani të mbajnë djetë kur kam këto gjërat në shpi? Nuk mundem. Kështu që do haj pak. Kët. Modrët e nishte lërë, po e hoqë me i kapin edhe dërë gjithë prap. Për shëndetja, Nadia. Për shëndetja. Më lëmë bravo. Kemi edhe Marinën që po na pret në rrugë, po na pret. Nuk është aligote. Lemi tani. Atlisht të kini to. Sa ikëm nga kafja, motra ka vajtur 5 herë në banjë sepse ka frikë. Dhe do shkojmë në një escape room që atje punonte një shok. Kemi thënë, po ka mundësi të na nxjerrë edhe do një vite dhe dua thjesht të shikoj si do jetë motra, si do dalë motra në ato vite. Unë. Ka shumë vetë vlogu i Eleanë. Angela. Edhe unë tani. Ashtu jam. Fix. Five or no. Rajna, Rajna, ti je Rajna? Rajna, Rajna! Kjo është shoku që punonte në këtë escape room. Edhe nuk e di çka ka bërë tani. Çka ka organizuar? Po ja tani po mendoj shumë gjëra. Ashtu tha. Nëse ky na trem shumë, mbajeni mend fytyrën. Po nevojë gata la vera tipo, ta. Dhe ne kohë. Ah, ishte një çenkë ja bante. Top Channel kapelajmin. Jeni gati për foto goca? Rajna je mirë. Jam gango. Jam gango se kur. Më lango se kur. U kthem më në fund në këtë shtëpi. Do flem gushi gushi sot, mos kem rak. Mirë mëngjes nga dita tjetër. Ciao Java. Ora tani është 8:30. Unë në 9 duhet të jem te ajo goca që më bën thonjt. Kemi mbyllur apuntament të dyja me motrën, sepse me që do i bënte motra thonjt, thashë të bëj edhe una. Edhe mua më mbyll për 9 të mëngjesit. Unë dua thjesht të flej, do shkoj çat bëj.
shkova njerëz me thonjt. Edhe po kthem në shtëpi, që të vi motra ime këtu, të vazhdoj ajo me thonjt e veta, sepse kanë erdhur në shtëpi njerëz që kanë sjellur dollape, kanë erdhur për derën. Kemi punë në shtëpi. Është vetëm motra tani. Kështu që duhet të ikun, të vi turna e dytë tani të rinë në shtëpi, edhe të shkoj motra të bëj thonjt. Arrita në shtëpi e dërgova motrën për thonjt, edhe unë porin në salon sepse nuk e di po e dëgjon, po rregullojnë dera. Nxorëm çelsa të reja edhe po ndrojmë ata aty që e ym çelsi. Thonjtat i bëra ombre, i bëra të thjeshta, i zjata normale, sepse ishin njëra më e gjatë, njëra më e shkurtër, edhe shumë nice. U kthe edhe motra nga thonjt. Faleminderit për kafë. Sa të bukura. Sa i nxorëm çelsat. Na, ordra. Rofsh. Nderoft zotin. Takzosh. Gjomo. Ah, se mos ndodh ndonjë gjë edhe të më mbyllni dera, të më lini jashtë. Po tani ke çelsa. Po tani kam çelsa. Motra tani po bën punë. Unë gjela i tani pun këtu punë. Po do shkoj unë me motra tani në supermarket. I na gatua Elana që po vdes. Të të marrë diçka të hash, patatina, çokoladat, çat të duash ti. Makarona do të marr. Do makarona? Makarona. Do të marrë makarona. Edhe përsëri jashtë po shkojnë në supermarket si u thash. Kam grën azje sot. Kur i them azje, azje. Kam bir veç kafe në mëngjes. Edhe ora ka vajtur 3. Edhe nuk ndihem mirë pa bukë tani. O, kjeta e dytë, si të thot edhe babi jatë. Jo, jeni ju qënë banik, e zdi një të bërë shpi. Jo, pjeti e në vërkosër, pa. E grindur. Edhe u ktheva në shpi, e qëtë edhe babi në poshtë me makinë, në erdi dhe babi. Unë t'ju them që vajta deri në supermarket, kisha marrë me vete një 5-10 që të pagoj, edhe pas e hapë qantën edhe nuk gjej 5-10. Edhe thash, po e humba mëra në tokë. Qa bëra, hoqe telefonin nga qantë e mëra 5-10 në tokë. Edhe me iku petua më. Por e mora motrën telefoni thash, të lutëm më thuaj që ka një 5-10 tjetë edhe dhoma ime, dikute shpia. Dhe po këtu është. Oh, sa mirë ndjeva në të moment. Supermarket holidays. Njëherë filloj me ato që janë të nevojshme në këtë shtëpi tani që ka erdhur motra. Kundunja, i mora këto të treja tiket motra, edhe normale, edhe me rigo. Ja thash tani, para se ty, të thash këpucët, të thash. Po bëj supermarket këpucët. Të thash. Po bëj supermarket këpucët. I këveri këpucët e pas të bëj supermarket, që të duhet? E grindur! Se da tregoj edhe njëshin e dyshin. Ba, të i ditë që ka të lutem, nuk mundë e ma. Nuk mundë e ma. Që më thoni falimderit. Po, falimderit. Që po ju të shkallu, mos ju hajnë kribat. Po. Shkaj. Këta në thotë dhe këtë. Edhe tani vazhdojnë programin. Si të thash jam mora për motrën fudunja, edhe patatina me rigon, që ti përzjej, bukë për tost, sepse këto di tost dojmë, natë, mëngjes, drek, tost. Morëm domatka, gjeta këto që janë të vogla, nuk janë ato të mdhaje. Edhe më pëlqevën shumë, thash do marë këto të bëjmë salat. Morë edhe kastraveca, që të bëjmë salat me domate e kastraveca. Tani thash motrës më vete mua në dietë, sepse kam lënë nam. Salcën që ju kam thënë gjithë herë që e kam mësuar edhe unë nga motra. Pesto, salcë për makarona, shumë e mirë, të provoni. Pesto rosso, është me domate. Vazhdoj me 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, shokolata. Ha ha ha! Kjo ishte holi. Shokolata, patatine dhe 2 domate. Po bëjmë tani salat për motrën. Edhe duhet tani me këte të mbaruar në fare. Të shikojmë sa gram dhe jetë salat e vetë. Gjysë më nun, gjysë më në ti tani. Kërësish duke në gram. Njerës unë deri tani për flia gjumë. Sepse u zjeva shumë merët sot. E dini këte. Edhe tani për në qitem lartë në Tarat. Sepse e kam mamin këtu. Ma, që për bënë me mam ka? E ndrove dhe rinlule, se duhet ave brënda dhe lave qik gjithë. Aaaa, për dekoration, në salon. Se morëm vas të re, që e tregova në holin e Leroy Merlin. Po, jo vazo e re, vazo të re. Vazo të re. Bravo mam ka të lumët. Je shumë një koqire. Shumë e bukur kjo lulja është. Edhe për brënda në shpi që do t'avem ne edhe për jashtë. Unë do desha idealisht them tani mami. Një më të madhe, një direktu do me thënë. Po, pastaj. Brënda mundësive kërë. I zbritëm poshtë me mami në vazot. Edhe tani është ora të bëjmë pak gati edhe unë. E, motra ka ikun nga shpia, nuk ja u thash. Ka dal me shëqet e veta, ka shëqet dhe dal edhe unë me shëqerin tim. Dhe dal me Nadine me Janin. Edhe pastaj kur të mbaroj motra, i thash më merë në telefon, të vinë të të marë.
Lorim. Un me Nadine dhe Janin. Tham të shkojmë në atë lokalin që shkojmë gjithmonë që ka lojra. Të lozim dhe një gjen, të kaloj koha bukur. Nadine me Janin më duket janë nisur, kështu që un nuk duhet të vonojmë tani. Jashtë shtëpis po më presën. Përshëndetje. Përshëndetje. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign. A sign. Edhe kë që jeta në rrug, motrën time. The best one. Yeah, kishte dal me gocat. Girls night out. Yeah, without me it's not a girls night out. Jam shumë mendim gocave, shoqëve të mia ti kem escape room, kështu që stay. Shifni, shifni, më nxori shpirtin para te escape room që e çove dhe tani do të shkoj prap. Babi, ta hapur e keni landerën re. Oh, oh, party night. Një mishtrir të dyja, pahajm patatina. Unë thash do vim motra do bëjmë dietë, por not. Edhe mua më ka kapur pa koka, dua thjesht të haj edhe të shtrem të plej gjumë. Në mëngjes do vjedhe i kondicionerave, kështu që do zëmi prap në orën 8 sot. Kështu që mos bezdis shumë sot. Bombastic side-eye. Criminal offensive side-eye. Ileana në orën 2 do nga bëj gjara magjike. Ha, bëj motra, 1, 2, 3. Tata, wow, si u shtuk këshu. Fiu, budalat. Shka budalat. O kala ma ignorant. O kala ma ignorant. O kala ma pa kokër truri. Hey, bo, tani. Bo, ora të inatës. Pa marrë droge gjitha kjo. Nuk e kuptoj zgjedhjen e mamit e të papit për një fëmijë të dytë. Unë nuk e se mjaftoja, unë të proja. Po, me këta të dytën gjuna. Ashtë gjuna, mos e vini ri. Prisni, duhet të bëjmë skenën që flem tani. Erën kafet, edhe nuk po pakoj me kuletën e motrës. Tështë vësërë. Po. Ne. Kani, salam. Një dit nuk kam fjetur si njeri deri në orën 10, 11. Sepse edhe sot erdhi një njeri për air condition, sepse duhet i vëm edhe ato të mbarojnë punët. Çdo dit kemi një njeri tjetër për diçka tjetër në këtë shtëpi. Motra, dohaj, arakas, si qëhet arakas? Bizele. Bizele. Domate me kastravec me bukë për tost. Edhe unë që dohaj, motra? Vez. Vez. Do më bësh vez? Jo, unë dohaj për vete. Deri tani po rini me motrën, motra po bënte editim, sepse e ka ditën e editimit motra sot. Me laptop këtu, me qëra. Tani po bën pushim sepse po han, bukë. Edhe unë deri tani, ka vajtur ora 12. Ora është 1:20. 1:20. Unë deri tani, po mundesha të qej disa roba, që deshët porosis. Më ishin acaruar nervat, sepse ishin të gjitha ose sold out, ose pre-order, edhe unë... Edhe tani mbarova, gjeta. Që në orën 9:00. Që të kuptoni psikopatin time, unë që të porosis diçka, duhet të shikoj gjithë sajtin, po kur ju them gjithë sajtin, të gjitha. Qa ka brenda të gjitha. Është e vështirë për mua të porosis. Në setes si tipit shin, sepse nuk kanë fund. Psikopatia ime nuk më le të mos i shikoj të gjitha. Sa mbarova njerëz me ushimin edhe ka një erdhi ora të shkojmë në pazar. Motra afle gjumë, kështu që dhe shkoj vetë. Edhe të përsërin në shtëpi, këtheva, morë pak gjëra, një kile spinach për burek që do të bëjmë mamë. Bashk me spinachin do shkoj edhe qepa e freskët, edhe kjo është për burek. Pastaj kemi marule, dy marule more, për salat, pëse ju kam thënë tani që po hapet pak koha, kemi filluar hajmë shumë marule. Pastaj morë këto që janë domatinja, këto i morë sepse i deshte motra, sepse i provovi këtu ditën e parë që erdi që vajtëm angrem në një restoran, dhe motra më tha, shumë mira janë. Kështu që edhe në fund kemi lule, shtrydhe që ta mbyllin këtë holin.
U zjove? Nuk fjeta. Se bën kështu? Kush fjeti atje që është kështu? U shkriva, nuk fjeta. A, nuk fjeta? Jo. Nuk e fjetur 3 ore dhe nuk e bërë fare edit. 1 ore gjysë kam fjetur. 7 minuta edit. Në dhe ora, sa është? 4:10. 3:10 me ditalis. 4:10 është orë. Kela na, me dhe tani prap do të dalim të shkojim të marrësh kafe dhe thjesht që të mos bësh edit, eh? Nuk e turp? Nuk e turp? Okej, okay, hajde ikim. U kthej dhe babi në shpi, edhe bari analiza dje babi, edhe nuk i dolën shumë mirë, qa nuk i doli mirë? Djami. Djami. Edhe tani duhet të bëj edhe babi i regjim, përshu që e kemi vend të haj vez, po feta nuk duhet babi të hash, thot motra. Nuk lejohet në regjim, tani. Të vogël. Ja të shikoj. Është e vogël, nuk e shikoj. Domate. Duhet ta përgatisësh barkun me domate. Bravo. Po, po, na ke bër gjithë familje, na ke bër. Po, po, po. Neve tani do bëjmë regjim, ti do ha shokollata. Te ja vuna nuk më intereson. Do ha burekun e mamit? E? Oh. Oh. Bureku i mirë, nuk është. Bureku. Po. Dietik fare. Me spinaq. Spinaq që shiren për stomakun. Po, me po ka. Edhe marulja. Edhe marulja shiren. Ash, po. Prandaj ha domate, kastravecë dhe jo sallatë me marule. Më the ti që janë në çantë, unë s'mora gjatë. Unë, kur vi këtu në Greqi, nuk duhet të bëj edit, duhet të ri. Mos bëj. E po jo pra, është puna ime. Pase do të njerëzit ti thua që je youtuber, gjinjen. Gjinjen. Erdhëm në supermarket të marr motra ime djath, sepse është kot fare. Do marr djath pa laktozë. Tani ku e keni dëgjuar juve këtë? Kjo video më duke do jetë një big haul. Leroy Merlin haul, supermarket haul, tani prap supermarket haul, pazar haul. Po ktheheshim në shtëpi, por pam babin në rrugë. Po ndonte në makinë, edhe po shkojmë tani të gjithë ta marrim mami nga puna. Mjafton që unë mos bëj edit, re. Bëjmë çfarë tani vetë çaj. E shkojmë edhe në IKEA pastaj. Eleana, vide të keqë. Po, po të pa qa do të thotë se një trenda filmore, ha, vide. Eleana po vjedh me stil atje, po mundoj ta vjedh me stil. I kik, që ka armë. Si ishte eksperienca jote parë në vjedhje? Frikshme. Beret e veshka të. Nuk e vodhi, e mori. E kputi dhe mori. E mori, po. Po, fiksa shto si pëlqen mami. Një lullet bukur për lullen time. Po. Se e botëm nga komshia. Falenderi. E bete këta? Po, për mua. Për ty. Gjipto sakrifica. Supermarket haul, po kam nga mbrave dhe motrën me mamin që po presin ca lullet, nuk e ti që do bëjnë. Patatina që mori motra. Shërëbaj. Shëndeti vazhdojnë. Donuts, mori, kafe. Qa tjetër do kjo gotë? Vazhdoj me letra. Mora për në domë. Shokolata, shokolata që mori motra prapë. Shokolat tjetër. Mora, lipozan, sepse kam atë tjetërën të kuqen, po më mbaron. Edhe e thash letë marë që tani këta. Vazhdoj me falafel, që janë qofte me soja. Falafel. A, është me falafel. Me qiqra. Me qiqra. Me qiqra. E ja kam thënë një historinë që Eliana kur ishte vogël nuk thoshte mish. Çfarë thoshte? Po thoshte mish. Eliana do mish po mirë. Mish. Sepse u lind këtu edhe këtu nuk përdoret të gërma shë. Nuk ka shë greqisht, ka shë. Mami, eri prit atje që nuk kërkuam si arime. E të shkuj me këtë huje. Vazhdoj me kos. Mori motra kos me mjallë. Morëm djath për motrën, për atë vajtëm. Po është djath pa laktoz. Veç motra i hanë këto gjërë. Për sëri për motrën letrat lagur ati ketë në qanë. Në base nuk ishte, nuk e di. Mori motra Lenor për robat. Për mamin e mori. Sepse ishte me ullje. 50% ullje. Edhe një çokolat tjetër. Mos harojemi me çokoladat. Buk. Sepse në këtë shtëpi po nuk kemi bler buk, na vra. Edhe motra tani fillovi editimin. Kjo është fytyrë editimit. Ka njëri që bën edit aty jashtë, din të bëj edit të mirë, ta paguaj e të më bëj editimin. E duaj edhe una. Me që motra merret me video, un kam kohë të bëj një bajnë si njëri, të laj edhe këto flokët që me jam bërë keq fare në këtë moment, edhe do shifemi sa të dalë. Sa e hapa, sa e hapa. Ti mu kam i ske tan tan ta keme, e se, ja e se ve se.
Tati telefona. Ta dola nga banja. Edhe u vesha. This is my beautiful sister who is gonna go out now. She's going. You're gonna go out. You said me that you're gonna go out. No, I'm gonna go to the living room to greet our aunties. Okay, but Ginjen. Ginjen. Do dalësh the. Ginjen. Nuk e di po do dal, motra ime thot vet këtë. Por unë desha të them që po ve pak krem hidratues, edhe do shkoj në salon, sepse kanë erdhur tezet. Jemi mbledhur familja, sepse ka erdhur motra tani edhe kanë erdhur të gjithë për vizitë. Ta shikojnë, të rinë, të flasin edhe duhet të shkoj edhe unë, sepse unë do t'i hum këto. E provove edhe këtë, lipozani që mora në supermarket, ka shumë erë të mirë. Është me raspberry. Tani jemi gati të shkojmë në salon. Ju shpenin da, kam atë për dikti prostacion. Dhe nuk kam, nuk kam. Ne siga siga janë ato. Jo, ki, greqishtë kuptoj unë. Spektator. Kush na erdhi? Kush na erdhi? Ginjen. Okej, hajt më. Më kishte marrë mami për më pistollën. Albiona më kërkovi ta këndosh sot motra që kalon tani. Po. Po motra. Albiona kërkovi ta këndoj mami. Po. Edhe Elena po më pyet tani që për çfarë je lyer, për çfarë je zbukuruar, pse je? Ku do shkosh? Ku do shkosh? Edhe vetëm për ju. Po mirë, jo, jo. Kush është e preferuara jote tani? Ti shikoni këto vajzat këtu. Kush është e preferuara jote tani? Me që më vjen të pyet ju, kush është e preferuara? Tani e do përgjigje. Fol këmbë. Ah, trego, trego me gisht. Me gisht, me gisht trego. Ua, po më kam nduar. E pe? Ah! Po më thafshin mua duart, mua. Të thafshin, të thafshin. Eleana, tani do iki. Edhe do na lëri vet. Hajde ni miq edhe ju të shtëpia Eleana, se do kaloni super. Për zotin. Eleana bën regjim, siç bën edhe Angela. Sa ditë ke Eleana? Sa ditë ke? E sot fillova. Edhe tani ishte në nxitim. Edhe vajti dhe tha te Angela që çfarë të ha un tani që jam në nxitim. Me pak fjalun në atë moment po haja frutën time se edhe un jam në regjim. Edhe hante dhe kejk pastaj nga tavolina që kishte për mami. Po. Suka ke njërë, mund t'i numroni pjesët, do i them të taketës. Edhe me që Eleana me spionoj, Angela, Eleana vuri të kjo tosta këtu, edhe feta. Të dashma se... Shif një qa sytë buko kam. E kam jeshil. Jeshil e kam, a ka thënë mami. Kam jeshil. Se gjenjeve Angelen që nuk të hash feta? Pse e gënjeve? Vura pak. Angela të gënjen. Vura pak, për tërë vura pak. Jo, gënjen. Eleana tani ka frikë Angela. Edhe po gënjen. Angela duke edituar. Unë duke i kënduar këng liriks këtu. Edhe duke e mbajtur akoma në Vajna seksi kon në Manuela Kare. Pse i dinta këndosh? Po e kam dëgjuar 5 ditë ditë natë mu. Ta mësoj për këtë ditë sot. Angela do editoj. Edhe unë këtu të saportoj me këngën time. E talo so so. Motra, unë kam haruar që po bëj edhe vlog. Unë dhe një kisha dalë pak. Kisha vajtur një gjire, sepse motra po rinë të këtu po bënd e edhi. Edhe nuk kisha që të bëjt. Nuk i mora me vete, se nuk përre edhe diqka. Edhe e të një ura ka vajtur një gjyë senatës. Motra si ndihesh? Ban shur me këmbët, në të rasë këmë shio. Të diqova pare se të vinë rëndë. Qa po bëndë? Qa po bëndë një ura të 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 natës? Duhet të kesh turpë. Dë... Si kriminel. Është një iluzion. Nuk është Angela. Ma gjithë. Nja të shofëm që po mera jo që për di gjoj që ande tuk tuk tuk. Qaj more? Kriminele? Kriminele. Nuk më duhet ta si mërë të në të. Kjo, mëra poshtën. Po, sa mraj mora, një sekund kalon. Jo, është regulli 5 sekundave. 5 sekunda nuk ta ashtu baktere. Në bas 5 sekund që të vinë bakteret. Numërojnë bakteret. 1, 2, 3, 4, pastaj. Edhe po i moret i 4? Po, thojnë. Po i moret e no. Mos e ha. Mos. Të të qikoj ty në sy të hasha dhe të mos ha edhe më pak. Është prank kjo Eleana, sepse Eleana ka marrën këto dy patatinët. Presin dhe ta nëpse i ka marrën. Se soli edhe krepën këtu. Ma të zorish. Kure kriminele të rejqit. E të dish, nuk dhe të
ta mirja. Po nuk i kishe marrë ti ato patatine. E po jam drejqun. Drejqi? Drejqi në orën 2 të natës. Qa bëjnë motra ta ka? Geng, geng. Kriminele, kriminele, bad girls, yeah. Bad boy, bad boy. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boy, bad boy. What you gonna do? Yeah, yeah. Lem të hara. Le ankam. Tres, e mira motres, e bukra motres, o tuku tuku tu, o faqka faqka faq, o e mirka mirka mot, tuku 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 tuku. Hajde mirka motres, hajde. Hajde mirka motres, ku i ke kem kat, hajde. Lana, kam një orë që po editoj, e nuk kam kafe. Ape syrin të shok motra. Oh, so beautiful. Wow, that's so beautiful. E, kalamani keq. Hajtë se je gotë se madhe. Për pak. Sa? Për pak. Sa? Po, për tre orë, po. Angela, misjora, misjora, misjora. Ashtu ma bënti mua në atër, këtën. Angela! Oh! Angela! Ah! Ela ne Angela! So fashion and balance stylist. Woke up like this. You look so beautiful, pretty. Good morning. Më porosit kafen? Se po ma të ma kishe porositur që më përpara s'do të zgjoja. Moj. Vrej të cappuccino me trio apla. Nga qërë të zonë fryti? E kësërë, jo për zotë më dhënë fryti. Aja, që të e që e kur i gjithë ditën me një telefon në dorë? Ta hedhëm nga balkoni, ta hedhëm. Mirë më njësë. Ndërkora 12 e gjysë. Jam zhuar, kam 3 orë që jam zhuar. Qa kere, në orën 11 isha në gjumë akoma që e dhajtë nga cëmoha. Në orën 11 u zhjova. Po të të vi pak turp, turp, krevati. Mirë, krevatin do të bëjt ani, mosë. Nuk e di pse, po sot jam zhuar, nuk kam zë. Më dhem barku, më dhem për koka. Jam... Jam thjesht një njeri i këputur. Cop cop jam. Edhe kam edhe motrën që në mëngjes. Si e të shmendur është. Nuk e di që ka pirë. Nuk e di që i kanë dhenë. Edhe unë duat fle për e bëgjumëtën. Ju prezentoj me Nadia. Përshëndetje. Përshëndetje. Kam sërë për mendesh. Sleeping Beauty. Ora ka kaluar. Unë barova video në shqyqyrë. Shqyqyrë zoti. Po kërkoni me motrën. Për një udhëtim, për beharin. Për të prenëntuar, për gushtin. Do t'ju them, e në frakt. Që nuk do bëjmë pushime. Që nuk do bëjmë pushime, po. Si ka mundësit të janë rritur aq shumë çmimet. Dëgjoni, për mua, thjesht që të vi në Greqi, në Athinë, jo në Ishull direkt. Vedem në Greqi, nga Milano ose Bologna ose dhe Roma fare, më shkon të 450 euro personi pavaligje. Edhe pastaj që të shkojmë nga Athina në Ishull, bashkë me makinë, shkon të veç makina 300 euro dhe 100 euro personi. Absurde. Por Eleana, ka babi, që barabar pa pushime nuk dojle. Una. Se ti s'ke babin me? Po nuk do më paguaj, babi mua tani sa i lop una, sa i gomarica aty. A je mirë ti. Para ca dive i thash babit. Motra mendonë se nuk ka bagjet të shkoj me pushime. Po ka babkën, ka babkën motra, qa? Të shu që mos kimera këtë dyja dhe jemi. Ku shkoj unë dhe do vishë edhe ti, mos kimera. Be like my dad. Edhe në kuzhinë të haj, na ka bërë babi mish për pita. Dhe unë mora një pita nga frigo. Dhe skuq pak, të haj me kos, me mish. Dhe kur e hapa frigoriferin, qete dhe këto, që i kisha haruar që i kisha van. Edhe do thjesht të nxjerë një, dhe shikoj si kanë dalë. Se nuk i kanë parë fare. Wow. Është shumë e bukur. Në behar që do bëj unë kafen time në shtëpi të ftohtë dhe do bëj këtë brenda. Prito? Prito, shife, akulli topka, bello, shumë e bukur. Vem një gotë për shembl të vogël whisky, edhe në këta edhe whisky në si... Whisky po, se neve jemi edhe shumë që pimu whisky. Po, jo, po t'ja japëm të tjerëve të duke bukur. Aaaa, për story. Për story. Uuuu. Tani po bëjmë gati. Dhe të blejmë kuti tani. Po.
në IKEA. IKEA. Edhe do bëjmë gati. Do bëjmë gati të shkojmë te IKEA. E pastaj do një content. Hol me motra. Unë me mamken në ashensor, edhe motra me babi në kam. Jemi më të lotë me në. Mirësi u qetë. Karo sa duke da ti? Piu! Kam fri, ke lana të vje para. Kam fri. Kur shkojmë në IKEA edhe babi duhet të rinë me një karoc. IKEA pa hot dog në fund nuk bëhet. Nuk bëhet. Motrat kam si shpirt që po më bën vlog, që po më mban pa këtë vlog. Zoti, Zoti më ruajt. Zoti të ruajt. Po më ke gjum jam kështu. Jasumo. Jasumo, tra. Qen ka motrës. Sa më mori babi. Mos kemi marrë do një qenë në këtë shpice. Që të vi ushim qenë, në shka po ndodhë tani po. Sekrete familjare. U dy gjua qeni. Qek e këtu? Erdi ora të ple, unë nuk kam zë. Nuk e ti pse. Erdi ora të mbëllën këtë video, sepse unë e sërkam e ditin. Para se të mbëllën video, mos harroni të bërë një subscribe modrës, nësë kur ma kene harruar. Sepse, një të e radhës, në shumë mundësi, me jetë hobë dorit, do shikoni gjithë shpi. Të gjithë shpi. Kështu që një subscribe, sa më shumë subscriber të shkojmë, aq më shpejt do vi hom turin. Pra ndaj, subscribe, dhe neve, dëshifëmi, si gjithmonë, të vide radhës.